Është riaktivizuar vatra e zjarrit në lagjen Nën Tereza përgjatë superstradës Lejë-Shkodër. Plakët po kërcënojnë sërish bizneset dhe banesat në këtë zonë. Në terren, zjarfiksit dhe strukturat e tjera vendore po punojnë për shuarjen e zjarrit. Prefekti i Lejës Gjergj Prindi tregon më tepër mbi situatën dhe masat që janë marrë. Situata për momentin është dramatike, mund të themi, por me gjithë masat që kemi marrë me bashkin Lezhë, emergjenca civile, me mbështetjen e Ministrisë Mbrojtjes, është në përmirësim. Dje pas dite, prapa me që shifni, ka pas intensitet të flakëve, të ndikuara shumë edhe nga era e fortë dhe temperaturët e larta. Mbrëm ishin në operacion 7 zjarfikse, u vunë në kontrol e gjithë vatra e zjarit, jo thjesht perimetri, u shpëtuan të gjitha këto ndërtesat që janë këtu dhe në fakt nuk kemi pas, kjo është ana më pozitive, djegje të banesave ose dëmtime në njerëz. Sot, për fat keq, është riaktivizuar vatra, ka dhe plasje të municioneve të ndryshme që janë vendosur nga qytetarë ndryshëm ose nga banorët që janë të rrotull. Megjithatë, aktualisht në operacion janë 5 zjarfikse. Kemi kërkuar ndihmën e emergjencave civile të Ministrisë së Mbrojtjes. Kanë ardhur, i kemi ndarë në dy grupe, janë njëra pjesë në krahun e Majtimin dhe tjetër në krahun e Djathtë. Dy pjesë të vogla që po rrezikojnë banesat tani sa po u vënë në kontroll. Për momentin situata është mjaft optimiste. Po monitorojmë gjithë së bashku, bashkia, prefektura, pjesë të emergjencave të Ministrisë së Mbrojtjes dhe do ta menaxhojmë patjetër që mos kemi probleme, dëmtime të banesave edhe sigurisht mos kemi dëmtime të njerëz. Sa i takon zjarrvënjes, nëse janë të qëllimshme apo jo, prefekti Prindi u shpreh. Patjetër që janë të qëllimshme. Ne kemi një vatër aktive ka 3 ditë në zonën e Oroshit, njësi administrative Oroshit bashkisë Mirëdit, po luftohet atje me 2 zjarfikse me forse janë rreth 50 forca të Ministrisë Mbrojtjes, të bashkisë Mirëdit, emergjencave civile dhe rezultatet dhe atje janë pozitive. Ndërsa këtu kemi pasur 4 vatra aktive. E fundit në fshatin Pirej është menaxhuar me shumë kujdes, u shpëtuan banesat dhe varrezat e fshatit Pirej, edhe kisha njëkohësisht dhe me thënë drejtën, ne po përballojmë me shumë vështirësi, por me sukses plot. Për momentin ndërhyrja nga ajri nuk ka qenë domosdoshme, sepse jemi me forca dhe me mjete toksore në gjithë territorin dhe nuk kemi pasur nevojë, sepse pavarësisht të përkeqësimit të këtyre minutave të fundit, si më thënë të orës fundit, e situata ka qenë vazhdimisht në kontrol. Në terren, zjarfiksit dhe strukturat e tjera vendore po punojnë për shuarjen e flakëve të zjarrit, ndërkohë zjarrin e fshatin Piraj të Lezhës ka arritur që të vjetë nën kontroll dhe është shuar plotësisht rreth orës 4 të mëngjesit, por dëmet e shkaktuara janë të mëdha. Flakët kanë shkrumbuar linjën hekurudhore në një gjatësi 1 km dhe sipërfaqe të mëdha me pemtari dhe vreshtari, ndërsa është arritur që të shpëtohet kisha e fshatit dhe varrezat pa shkaktuar dëme të shumta. Për fikjen e këtij zjarri u angazhuan disa zjarfikse të ardhura nga Bashkitë Fqinje. Aktualisht, një vatra aktive zjarri është në pyjet e Oroshit në Mirëdit, ku zjarri vion që nga dita e hënë. Ndërkohë, në Lezhë kanë vërritur rreth 50 forca ushtarake, të cilat janë angazhuar në teren për shuarjen e flakëve, sidomos në lagjen Nën Tereza.